që nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Sot është dita e parë e vitit 2024, por njëkohësisht është edhe dita e parë e udhëtimit pa vizë. Nga kjo e hënë, 1 janar 2024, qytetarët e Kosovës do të udhëtojnë pa viza në 27 shtetet e zonës Schengen dhe nuk do të presin më para zyrave të ambasadave tuaja për një vizë e as nuk do të shpenzojnë për takimet dhe pagesë vizash. Në ditën e parë pa viza, qeveria e Kosovës në kuadër të fushatës informuese organizoi udhëtimin e parë me qytetarët që ishin fitues të një kuici nga Bashkimi Evropian. E në këtë ngjarje për Kosovën, kryeministri Albin Kurti dhe ministri i jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla, ka aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës Adem Jashari, uruan qytetarët e Kosovës për heqjen e vizave, duke e falendëruar të gjithë ata që ndihmuan në procesin e liberalizimit. Nuk ka se si të fjafiloj më mbar se sa me zgjerimin e të drejtave dhe mundësive për qytetarët e Republikës tonë. Kemi pritur shumë gjatë, jemi privuar nga shumë mundësi, prandaj kjo ditë është një ditë rëndësishme. Po hiqet një padrejtësi e madhe e po fitohet një drejtë rëndësishme e drejta e udhëtimit pa viza në zonën Schengen. Komisioni Europian ka vlerësuar që nga koriku i vitit 2018 se Kosova i ka përmbushur të gjitha standardet e udhëtrëfyesit për liberalizimin e vizave, por për shkaqe politike dhe reflektime të brendshme vendimi ishte shtyr. Vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën u botua më 25 prill 2023 në Gazetën Zyrtare të Bashkimit Europian dhe me këtë veprim u përmbyll dhe formalisht i gjithë procesi i liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës.